si në shumë rrug të qytetit të Kërqovës edhe rruga u zhichka e cila u rindërtua tërësish nga na e komunës e Kërqovës me asfaltim të ri, trotuare të reja, ku vendosën edhe sinjalistikat rrugore, por si gjduket nuk po respektohet nga vozicit e automjeteve. Po thuaj se njëra korsi e rrugës nuk mund të funksionoj nga parkimi i veturave në rrug, apo edhe trotuare ku pengohen edhe komsorët në levizjen e tyre. Edhepse gati dy vite nga vendosja e sinjalistikës rrugore, po në gjdo 10 metra janë të vendosur shenja për ndalim parkimi në këtë rrugë dhe për sëri kjo nuk respektohet. Si që mëson jo zyrtarisht televizioni uskana nga ana e zyrtarve policor të departamentit për vendosjen e regullave në trafik, kanë marë disa iniciativa kohëve të fundit për largimin e veturave nga pengimi në rrugë, duke ju dhën fillimisht vrejtje që të largojnë veturat e tyre dhe të mos parkohen në vende jo adekuate për parkim në qovë se nuk do t'i përgjigjen vrejtjeve të policis nga java e arshme për shkelësit e regulave në komunikacion do të pasojnë dënime konform ligjit për siguri në komunikacionin rrugor.